bestätigt. Dhe i një dalge të tërbuar të çmimeve që sfundi kanë arritur në 450 euro për megawatt. Ndërkohë që në të njëjtën periudhë të vitit më parshëm apo të viteve të më parshme jemi kemi lëvizur në një mesatare, po të themi, prej 100 eurosh për megawatt nga 85, 92, 100 deri në 120. Po 450 euro për megawatt është një çmim maramondës. Dhe po të kemi parasysh totalin vjetor, kemi lëvizur zakonisht një mesatare prej 50 eurosh për megawatt, ndërkohë që kjo krizë, të cilën une kam paremëruar disa kohë parë dhe paremërimi u komentua si një alarm fals, nuk duket se ka fund të qartë. Është folur për qershorin, por askush sot nuk mund ta konfirmoj këtë fakt apo këtë hipotezë, ndërkohë që kompleksiteti i krizës shkon nga gjeopolitika tek efektet e ndryshimeve klimaterike. Gjithsesi, në ndërkohë që vendet rreth rrotull kanë rritur çmimet për konsumatorin apo janë duke përgatitur rritje çmimesh, ne i kemi qëndruar një ideje fikse se do t'i bëhemi mburoj konsumatorëve familjar dhe biznesit vogël. Por në ndërkohë, tani që flasim, po zhvillohet një dëgjesë e Ministres Energjisë dhe Infrastrukturës me disa përfaqësues të kompanive që janë të lidhura me tensionin e mesëm dhe për të cilat liberalizimi i plot në këto kushte do të thotë një rritje eksponenciale të çmimit. E prandaj ne jemi duke përgatitur edhe për ta një skem lehtësuese. Pse ne po ja dalim të qëndrojmë në këto parametra? Sepse ne e kemi adresuar krizën me një reformim të skemës së furnizimit. Dhe deri tani jemi besim plot se spaku për periudhën deri në qershor, ndërkohë që parashikojmë edhe një efekt lehtësues pa qenë sot në mundësim për të qenë të saktë në sa do të jetë efekti lehtësues mbi rajonin rreth muajve mars-prill. Nuk po zgjatem me arsyet si e pse, por po theksoj që do të vazhdojmë të mbrojmë konsumatorët familjar. Qeverit gjykohen për atë që ndodh, por në afat mesëm dhe gjatë vlerësohen edhe për atë që nuk lejojnë të ndodhë. Dhe natyrisht për mua mos lejimi i rënjes dalgës së kësaj krize mbi konsumatorët familjarë, mbi biznetet e vogla
dhe edhe mbi kompanit që funksionojnë me tension e mesëm, është një nga punët më fantastike të kësaj qeverie shumë të re që ka edhe 4 vjetë për para. Në ndërkohë, mjafton të shikoni Kosovën. Kosova sot është në kthetrat e një krize që praktikisht për arsye objektive si pas me pa dashur të hyjë në arsye tjera që mund të lidhura edhe me politikat caktuara në vite, është mbërthyer në kthetrat e krizës. Dhe është në kushtet kur duhet zgjedh midis kufizimeve drastike dhe rritjes të konsiderueshme të çmimit. Kjo, për gjithë ata që thoshin nuk ka krizë, është alarm fals. Është përpjekje për devijuar vëmendjen e kujtimit se çfarë. Dhe në ndërkohë më vjen shumë mirë që jemi sot në gjendje që jo vetëm të garantojmë furnizimin e energjisë për vendin tonë, për qytetarët, për kompanitë, por ta bëjmë këtë jo vetëm pa kufizime të energjisë, por dhe pa rritje të çmimit. Dhe të japim Kosovës mundësinë që dy ditët që ndajnë vitet dhe që janë një fest popullore të kenë furnizim të pandërprerë me energjinë.